Gradualisht do i mësojmë, domethënë teknikat, instruksionet se si të lëvizim. Okej, sinjal djathtas pra. Po, e nxjerrim. Vazhdojmë ngadalë, semaforin e kemi të hapur. Kështu që mund të vazhdojmë dhe shkojmë djathtas. Apo, heke pak gazi. Nëse kemi në këmbësor, ne duhet të presim. Mere kthesën, mere. Nuk kemi këmbësor. Apo? Edhe kur s'kemi këmbësor, ne mund të vazhdojmë. Nëse ka këmbësor, megjithëse ne kemi semaforin e gjelbër, shkon para këmbësori, më pas shkojmë ne. Ka ujë, edhe kur ka ujë, ne shkojmë shumë ngadalë, e ulim ngadalë këmbëllugin, ulim ngadalë, për arsye se kemi këmbësor edhe mund të vazhdojmë përsëri ngadalë.